qadrat po i bartin me vete ku dhe që shkojnë. Kësisoj qytetarët po veprojnë tashe disa dit duke par motin që po mbizotra në vendin tonë. Me gjitha treshit e shio do të vazhdojnë të jenë të praneshme edhe për një kohë në Kosovë. Këto reshje kanë ngritur alarmin tek media gjermane të cilat pra lajmëruan se do të ketë përmbytjen e Evropën qendrore. Në mesin e disa shteteve që u përmendën, bëjnë pjesë edhe Shqipëria e Kosova. Kjo e fundit sipas meteorologëve nuk është rrezikuar nga përmbytje duke parë ritmin e reshjeve. Sa i përket Kosovës, treshunat nuk do të jenë të intensitetit shumë të nalë që me mujtë me bëndën e vërshima për diçka. Për ndryshe edhe java ashme, do të të është kërësisht mbetet në ndominim të cikloneve dhe do të ketë treshra. Por nga vinë gjithë këto reshjet e cilat kanë kapluar Kosovën dhe cila zonë është më e prekur. Këtë dit, natërishë që ne jemi të përfshim për një ciklonit që pëndodhet mbi Itali dhe përsjellë shumë treshuna në rajon. Natërishë vetëm këto dy dit e fundit në Shqipëri për shkakun janë regjistruar edhe deri në 90 mm treshura nga Saranda deri sa në ishullin e Korfuzit edhe mbi 200 mm. Parashikimet janë që gjatë ditëve tashme me vazhdu këtë trend i treshunave. Si pas rrugovës, këto paralajmërime do të duhet të ishin më të kujdesshme pasi që vinë nga modelet kompjuterike. Këto zakonisht janë për modeleve kompjuterike që përpunuan globalisht edhe për shërbimit meteorologjik gjerman. Aty do të jenë bazu ma shumë, aty ishte këtë meteorolog në përbot bazuar në ato shënime, po duhet pak ma shumë një përvojnë bajë madhe me pas zakonisht meteorolog në rajon që e përdorin, që me qenë ma të sigur, më ndaj, sa mundet me qenë e besushme e parashikim. Në vendin tonë, disa herë reshjet e shumta kanë shkaktuar dëmet e konsiderueshme, përfshirë edhe përmbytje në disa zona.